Se e qua vëndërën? Ne të Parti Socialiste nuk i kemi një kod mes nesh që kush bëhet pjesë e familjes son, nuk anatemohet, për kundrazi, për qafohet edhe mik pritet. Dhe unë besoj që është një kod i çdo familje shqiptare. Ti bësh pjesë e asaj familje, trajtohesh me respekt edhe me dashamirësi. Edhe ne duhet trajtohemi me shumë respekt dhe dashamirësi. Do e trajtoni but, po thua. Më rezulton që nuk kemi pasur asnjë tërheqje të vëmendje, asnjë çfokusim nga punët e Tiranës. Ka marrë përsipër që të pastrojë fytyrën e Saliut, i dal për hajër dhe pse e dyshoj fort që funksionon.